Mirëmbrëma shikues të nderuar dhe mirë se vini në transmetimin e drejt për drejt të takimit dhe mjetes dhe burs. Jemi në palestrën e Karagocit në Pej, natyrisht, dhe Pej është një koçire për këtë ndeshje të Xhirut së 10. Xhiroja 10 për ekipin e Pejës, e nënta për burrën për shkak të një takimi i cili është shtyr. Për tam, Peja pas 9 Xhiro, apo 9 ndeshjeve të zhvilluara, ko 4 fitore dhe 5 humbje, gjendet në vend në 5 të rallitjes tabelare, në kohë që në anën tjetër burra, vetëm 1 fitore dhe 7 humbje, është në vend në 8 të fundit, por gjërat qëndrojnë dhe ndihet një atmosferë më pozitive në ekipin e Borës për faktin që ka pasur lëvizje sa i përket lojtarëve dhe transferet të reja. Në fakt, dy lojtarë që do të debutojnë sot për ekipin e Borës janë Adem Mekic dhe Osman Sirin. Shoh informacion në plot të PES, Lapi Hajdari, Sala Begoli, Galloway, Urkaj, Lukashov, Fat, Berisha, Ipke, Tarvel, Jo dhe Ameti. Nga gjithë këta, do të kemi pasur në parë nga Daniel Nelson, tashmë ky trajner i njohur për basketbollin kosovar. Dhe në anën tjetër, ekipi i Borës vjen me Kastratin, Lomax Graham, Kastrati, Medi, Mehmedi, këtojnë ndjes Gent Zeqiri, Azemi, Hagjosaj, Bingje, Ade Mekic, Ardit Pepa dhe Osman Gokan Sirin. Ja, dhe njëherë, Daniel Nelson, kryetar në ekipit të PES. A në anën tjetër është Danilo Rakočević, kryetar në ekipit të Borës. Duke që gjithçka është gati këtu në Karagaç, edhe gjyqtarët, natyrisht ndarësit e drejtësisë, gjyqtari kryesor është Eldin Uglari, do të jetë ndihmuar nga Ade Goçaj dhe Arjan Kerra. 50 e para, për Pejën, Shëndrit Lapi, Arti Hajdari, Amin Hot, Tristan Ipke dhe Gjaskuez Jo, në tjetër në pozicionin në nëmër 5, në tjetër Alex Lomax, Gjellen Graham, Rezart Mehmeti, Dion Hagjosaj dhe Adem Mekic, të dy lojtarët të cilët i përmenën pak më herët do të kenë debutimin në 50 e parë. Nështë edhe një tjetër lojtarë, më origjinë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, i cili nuk është në listë për shkak të lëndimit që ka, po besoj që ai do të prezantohet në ekipin e Borës shumë shpejt. Kjo është ndeshja dytë në këtë ditë. Pjesë e Xhirut së 10, një tjetër ndeshje e cila tashmë ka përfunduar ndërmjet Trepçës dhe Vllaznimit. Trepça me fitore bince në rezultat 72 me 59. Kujtojmë edhe një herë në këtë fitore Trepça është në vendin e parë të rallitjes tabelare, ndonse ndon fitoret dhe humbjet së bashku me ekipin e Bashkimit që ka bërë një fillim të jashtëzakonshëm në këtë edicion. Në vendin e tretë është Golden Eagle Ylli, në vendin e katërt Sigal Prishtina Pe është në vendin e pestë. Kjo mund të ndryshoj me një fitore eventuale këtu, por natyrisht duhet pritur. Kemi 40 minuta para nesh, shikues të nderuar, duket se gjithçka është gati. Peja dhe Borra do ta kontestojnë këtë ndeshje të rëndësishme për Peja, natyrisht shumë e rëndësishme të mbaj kontinuitetin ndërkohë që për Borrën për ta thyer atë akullin. Të shohim se si do të funksionojnë edhe këta lojtarë të rinj në formacion. Dhe kreç ka mund të dëshirojmë është një basketbol të cilësisë të lartë. Eldin Uglari do ta hedh topin për të sinjalizuar se kjo ndeshje do të fillojë. Graham dhe Shëndrit Lapi ta kontestojnë këtë top dhe Lapi del më i suksesshëm. Positivi i parë për ekipin e Pejës, Amin Hot. Hajdari nuk arrin të lirohet, ndonë se gjenët Jo, Vasquez Jo, për Arti Hajdari, gjuan për tre, i sakt. Arti Hajdari me piktet e para, 3-0. Lomax, Alex Lomax,
Grojtja e mirë, por jo tërsisht nga Ipke. Mekic, nxjerr topin, gjojtja për tre, nuk hyn. Me qenë se shëndrit lapi e prek ato, por nuk arrin të ambon mrena lojës. Do të kemi 14 sekonda të reja për ekipin e Borës. Alex Lomax. Graham. Graham do të luajë kundër shëndrit lapit. Graham e lëshon ato. Dhe shënon pikët e para. Jalen Graham. 3-2. Amin Hot në presion të vazhdueshëm nga Adem Mekic. Jo për Hot. Për 3. Nuk shkon kësaj dade, por kapet dobi nga Arti Hajdari, bën punë të mirë në sun. Kërcimi ti, por shëndrit lapin atë pjesë të dyrë, nuk arrin në pozicionin e ti. Amin Hot për 3. Gjuan për nuk shënon. E topi të akon Musafirve. Mekic. Adem Mekic. Për pak sa ik topi, ka shkelur vijen anësore. Aty është Ade Goçaj, gjyqtari i cili e vrejti atë top që prek vijen. Për Hajdari. Hajdari. Për Amin Hot. Shëndrit lapit të tënë. Kjo e hapsin për Amin Hot. Nuk shkonë si pas planit. Ipke. Për balë Graham. Arti Hajdari. Në presion të kohës. Hajdari gjuhën. Nuk shënon. Në fakt me dy haps. Nuk e gjenë këndin e duhur për të shënuar. Pasime është i shpejt për Mehmetin i cili shënon. Pikët e para. Dhe sjell në e përsi minimale. Ekipin e Borës. 4-3. Intensiteti lartë në këto minuta hyrëse. Faul. Është në Rezart Mehmeti, personali ati e parë. Topi shkon anash. Edhe një faulin nga Rezart Mehmeti. Jo. Ipke. Divizio Buku mashtruse, hynë në pjesën e dyrë. Me të majtë në shën topin nuk shënan. Shëndet lapin ngritet, por nuk arrin të kap topin dhe ka faul. Nga Hajdari, nga Adam Mekic. Ja, shojë madhë njëra shëndrit lati, për pak sa nuk ka rinë të kapë ata, për në tjetër Hajdari në të ndim për të rëmbyrë ata, bën falë, nga Adam Mekic. Posetim i rritë topi për ekipin e Borës. Alex, në faktë, Alex Lomax. Edhe njëherë, gritet nuk shënon, kapë topi për sëri për herë të dytë. Në tentimin e dy, Jalen Graham bën pikën e 6 për Borën. Në anën tjetër, përplasja rënd aty ndërmjet dy lojtarëve. Jalen Graham dhe Jo. Ta shohim edhe një herë. Faulë. Në kufi të vrazhdësis, është i rëndë, por duke që gjithka do t'je një regu me Jaskez Jo, i cili shënon në gjuhetje në parë. Tregon sportivitet, por mos të reaguar ndaj asaj ndërhyrjes të fort që pësoj. Merë vetën, gjuhan dhe shënon të dyat, kjo është mënyra e duhur. Adam Mekic, Hajdari pranti, tenton të bezdis atë, pasimi arin, me zi. Alex Lomax, Lomax, tjetër rotulim, tjetër të ndim kësaj radhe, mbrojtja fenomenale nga Jonathan Galloway. Në tjetër bloku, monstruos nga Dion Hadjosaj, për të ndalur atë debëtim nga Jo. E si rjedhoj, topi të edhja është vijës fundore, në fakt, ta shojmë dhe njërë. Ja, Jo në debëtim, për dhe bloku ishte duket pasër, po
Në lojën kuadrohet Dardan Berisha, si dhe Danis Lukashov, me numër 7. Mekic, Mekic, pasimi është i mirë dhe i sakt, asistim për Dion Hadjosa, i cili shënon për 8-5. Lukashov, Berisha, Hajdari, Hajdari, Arti Hajdari, do të shkoj vetë në fund, i rëmbeje topi dhe... A i kishte prej kur anë topi, si duket, ta shojmë edhe njerë. Po, një tjetër topi humbur, i treti i humbur. Edhe kjo është monstruoze, wow! Dueti Alex Lomax dhe Jalen Graham dërgojnë këtë takim në timeout. Kërkuar nga Daniel Nelson, rezultati 10-5 pas 3 minuta e 45 sekunda loj. Rikthehemi pas pak. Kemi shikuar se ndryshuar pas timeoutit të parë në këtë takim. Në fillim më i mirë ekipi të Borës, rezultati 8-5 pas pothuajse 4 minuta lojë. Dardan Berisha. Berisha i përcjellur nga Lomax, vjen topi deri te Ipke. Dardan Berisha për 3, është i shkurt, është i shkurt. A pati kontakt. Do shtatë edhe po për gjyqtarët e heshtën. Dhe në Dardan Berisha si tërheket vërejtja dhe të dëshirojë të shojmë edhe njëherë këtë kontakt, pati kontakt definitivisht nga ngritja e Jalen Graham. Mekic, Mehmedi. And one, jo, për do të ketë dy të lira për Graham. Një tjetër lëvizje bukur nga Jalen Graham, bënë sikur se do të pasoj ato, shojmë edhe tani. Lirohet ka Jonathan Galloway, mjaftuar shumë kohë për ta nxjerrur një faull. Tjetër ndrim, Ipke largohet, në vend të tij kuadrohet Ron Ukaj. Graham me dy të lira. Shënon të parën. Nuk shënon të dytën. Paul Mëtson nga kapiteni e ekipit Dion Hadjosa. Rezultati 10-5. Graham me 7 pik. Ukaj. Nuk kërkojnë dje se Denis Lukashov është ai. Berisha. Lukashov. Lukashov mbrojët ja mirë nga Galloway. Diagonale hajtot për Ukaj. Në shkoj dhe në fund. Merë Leng, pasimi i mirë për Galloway. Ka faul ndaj ti. I dyti për Dion Hadjosa. Dhe si duket ka pasuar në fytyrë. Në të tim për ta ndalur depërtimin e Galloway. Punë mirë këtu nga Ukaj për ta asistuar. E gjenë Jonathan Galloway, cilin dalet me faul. 2 të lira për Galloway.
një minutë gjysë me lojë në parket, ende pa pikë për Amerikanin Galloway. Nuk shënon të parën. As të dytën, por kapë topi dhe mundësia e dytë. Për penët dhe Jo i kuadrohet në lojë dhe Arti Hajdari lëshon vend për të. 10 sekonda për Pejanët. Ardit Pepa i kuadrohet në lojë në vend të Dion Hadjosaj. Jo. Lukashov. Lukashov. Eksploziv për Galloway, mbrojtja mirë kësaj rale nga Ardit Pepaj. Mekic, Mehmedi për tre, nuk shënon. Kërcimi është i lartë nga Graham për mbrojtja mirë e penve. Dhe edhe kërkohet të rishikohet këtë moment. Adam Mekic i vjen në ndihmë trajnerit Danilo Rakočević, i cili bindet se do të ketë challenge dhe kërkohet të shikohet këj moment. Të ndërru shikohet që kërkohet për pak durim. Dhe qëndron në vendimi fillestar i gjyqtarëve. Ishte Adam Mekic që ka prekur atop i fundit, ndonë se ky vet ishte i bindu që nuk ishte ai. Por dhe challenge apo video e dëshmoj të kundërtën. Ukaj për tre, ju Lukashov gjindet më së miri në atë pjesë të lyrë dhe bën pikën e 7 për ekipin e 5. Mekic, Alex Lomax, Lomax, qon brojtjen e peanve, por i mbyllën koridoret. E bukur kjo për Mehmetin, danse, pasimi vështirë, Mekic vjen nga prapa avia, nuk ka pik, brojtja fenomenal nga peanet, mundësia për të shënuar për sëri, Datan Berisha në kundërsull, pas asistimin nga Lukashov, 9-11. Nga një pozitë vështirë aty. Ardit Pepaj nuk arrinë të shënon pasëri për anët me mbrojtje solide. Jo. Jo për tre, Gjuan shënon. Rikëthene përsi në pejanëve. Shofta edhe minimale, 12-11 dhe time out kërkuar nga Daniel, kërkuar ndjes nga Daniel Nilsson, kërkuar nërë ekipit, Danilo Rakočević, kërkuar ndjes, kërkuar nërë ekipit Borës.
Pejanët me pressing. Alex Lomax, ku dhe Lukashov. Mekic për Lomax. Lomax, diagonale. Gjuajtja për 3, është sakt. Nga Ada Mekic. Për 12 me 14. Dardan Berisha. I bestizu nga Adam Mekic. Te përtimi ti është e mirë, nuk të shënën, por do të ke dy të lira Dardan Berisha. Ergot nga loja Jalen Graham dhe në vend të ti kuadruat Osman Gokham Sirin, lojtari i cili ka debutimin e tij. Kjo është ndeshja e parë në fanelën e ekipit të Borës. Sakt 14-14. Përsëri gjithçka e barabartë këtu në Karagaç. Berisha me 4 pikë. Sirin për Mekic. Mekic me tabel është blokuar nga Jou, por mundësia dytë për Borën dhe shënojnë jashtë perimetrit Alex Lomax me pikë të tij të para për 17-14. Lukashov, mbrojtja solide Borës. Mekic dhe topi diskutueshëm, thot Ade Goçaj, dhe mjet rën Ukaj me Adam Mekic. I lufta e cila sjell ja bloku nga Jaskez Jo. Alex Lomax. Mekic për Lomax. Siri, gjojtja për tre, gjojtja ti e por. Në këtë takim nuk shënon dhe tashmë mundësia për Pejanët. Jo, pasimi është i bukur për Ukaj, i cili disi nuk arin të ashtin atë në rrët. Lomax, Alex Lomax, ka fall mrapa shpinës nga i ndajti në fakt. Totalisht e pa qëllim të kjo, po në vrullin e vrapimit nga trohet me këmbën Alex Lomax. Topi onash, mundësia re për Borën, Mehmedi për Sirin, i cili me plot durim aty luan në trapez, por nuk arin të shënën. Amin Hot. Hot, topi zhoga, është i mirë, edhe përfundimit gjithsesi nga Tristan Ipke për 16-17. Mekic, Sirin dhe topi dyfisht vënohet për të lëshuar atë top Ardit Pepaj. Ipke, Lukashov për 3, është i sakt. Danis Lukashov, 19-17, 2 përsi për Pejanë. Alex Lomax, Sirin, Mehmedi për 3, i sakt është Rezart Mehmedi për një tjetër treshet, 19-20. Minuta fundit e qeregut e parë. Denis Lukashov, 10 sekundat për të ndihmën. Amin Hot në një gjysëm blok. Lukashov, unë dribblingu, tashma Ipke, me rolejnë,
dhe duket bukur. Ipke. Njështë e një me një zërë. Lomax. E hapur kjo loj. Lomax gjuan për tre. Lomax nuk shënan për kape dobi nga Rezat Mehmeti. 14 sekundat të reja për ekipin e Borës. Nuk ngutë. Mehmeti. Blokohet. Nga Ipke. Jo. Gjeto për njashtë për Lukashov nuk gjuan. Të goti rezervuar. Ndonë se menqër. Ka ko. 13 sekonda. Lukashov gjuan për 3, nuk shënon kapi dobi nga Ipke, por ja rëmben Alex Lomax dhe ka faul nga Amin Hot. Kjo është faul i fundit i PA-ve që kam pasur për të dhënë. Në fakt, faulet të shkaktuar nga të dy ekipet tregojnë që ishte loja pasur pa faul të shumta. Lomax në mes e tre lojtarëve nuk arrin të shënon dhe përfundon 10 minutë që i parë. 21-20, një epërsi minimale nga PA-nët. Do të kemi 2 minuta pushim, rikthehemi pas pak. Bounds apo dy kërcime për Danis Lukashov. Në anën tjetër Rezat Mehmeti me 5.1 asistim, një kërcim dhe një personale. Këta janë dy kontributit më të mëdhenj sa i përket pikëve të shënuara. E ja ku jemi në çerekun e dytë, të ndryshuar zhvilluese PA-nët me posedimin e tokës. Dhe e përsin prej një pikësh. Lukashov. Amin Hot. Pjesë të dyre, Ipke. Jo. Duhet lëshuar ato! Qëfarë ngulitin nga... Jaskez, jo. Edhe një herë pomë. Mehmeti. Rezat Mehmeti. Me shpinë. Divizje bukur kjo për ju e sakë nga Graham. Lukashov. Ka Ipke në para ti, lëshën topin, Ipke sirin, dueli, me shpin, dyfishohet tashma në pjesë të dyër, gjire topi jashtë, jo, nga dalëson ritmin, ka dhe 8 sekonda, nuk ka nëmboj të ngutët, jo, Gjuan, dym dhe dela i top, nuk ka pik, Rezat Mehmeti, prez zbritje në pashtetarve, me të drejt, Graham, me rolin, përsëri, Mehmeti,
Sirin për 3 i sakt është Osman Sirin shënon në tentimin e tij të dytë jashtë perimetrit. Për 23-23, gjithçka barazohet. Amin Hot. Hot. Zgjellonën e gabuar, Ukaj të ndoj t'i bëj blok. Lukashov. Të vështirë kjo, pa fall. Dhe Tristan Ipke. Dytë dira. Fall. Shkaktuar nga Jalen Graham. Mekic. Largohet nga loja dhe Shirin. Lëshov vend për të. Si dhe Rezat Mehmeti do të pushoj. Në këshënon në gjyëtjën e parë Tristan Ipke, i cili ka 4 pikë deri më tani, një kërcim, një asistim. As në të dytën nuk arrin të shënon Alex Lomax. Graham në blok, Lomax. Mbrojtja e mirë e Pejanëve, rëbehet topja dhe Mekic nga mrapa. Lukashov. Jo, nga këndi, për 3, Gjuan, shënon. Ja skez, jo. Për 26-23. Mekic për Graham. Ardit Pepaj. Për Graham. Ka faul. Nga Tristan Ipke. Kjo do tjetë personalja ti e parë. Pepaj për Graham, për sëri dueli. Graham dhe Ipke. Rënd, vonohet me lëshimin e topit. Topi treti humbur nga Bora, po aq ka dhe ekipi Pejan. Amin Hot. Jo. Hapat, edhe kjo e bënd të njëjtën si Graham pak qaste më parë. Alex Lomax. Graham, nga bënë pasim. Jo, Amin Hot për 3, i sakt, është Amin Hot për 29-23, kjo është e përsia maj lartë e Pejanëve në këtë takim. Lomax, Lomax, ka kohë dhe 10 sekonda për këtë aksion, të gote Vetjak, Gjuan, nuk ka pikë dhe ka kohë time out. Nga Danilo Rakoçevic, por kjo nuk du të vije para se të përfundoj kjo aksion gjuhet e nga Amin Hot, nuk ka pika. Lomax, a Gjosa është me të bashkë në sojnë, Lomax dhe të shkoj vetë, nuk shënon, ka për dobe nga Graham, mundësia dytë për borën, Mekic, ndalë ritmin, Ade Mekic, i lëveshëm, and one, do të ketë edhe një gjuhetje të lirë dhe Danilo Rakoçevic refuzon në kërkesën që bëri fillimisht për një timeout. Ndryshon mendjen. Mekic me pikët atij të pastë. Dy kërcime, dy asistime për Adem Mekic. E shënon edhe gjuhetjen shtesë. Kondrim. Arti Ajdari dhe ty në lojë në vend të Lukashov. Kundër përgjigjet edhe trajneri Rakoçevic. Nxjerr Alex Lomas dhe inkuadron në lojë Rezat Mehmetin.
Amin Hot. Arti Ajdari. Ipke. Kundër Hadjosa. Bete interesante kjo në pjesë të dyre. Defishohet aty mbrojtja e ekipit të Borës. Njëri për lojtarëve të ekipit Mustafer ka prekur topin i fundit. Kemi edhe 6 sekonda për këtë aksion. Ta shohim edhe një herë. Amin Hot për Arti Hajdarin. Pozitë të vështirë është atje në këndë. Gjuan për 3. Hajdari gjuan për nuk shënën. Kape topi nga Graham. Dhe Adem Mekic. Uheq aksion në Heravës. Rizat Mehmeti. Për Hadjosa i ikë topi për një qasht, të rinë të kërë merë vetën, pick and roll, pasimi për Hadjosa i cili nuk shënën në tendimin e parë, por në të dytin, rinë të bërë pikë. Një stëmën 28. Tri aksionet të fundi pa pikë për janët, ishën 6 pikë plus. Bora rikëthet në lojë. Ukaj, Levizje Bukur mashtruse, nuk arin të kryon apsin, ingatrot në atopet e prënë dhe... Nuk ka pik për Pejanet, për ka vetopi nga Arti Hajdari. Vazhdon aksioni, ka dhe 10 sekunda, Aminot për 3, jo! Grama i Larti. Arti Pepaj. Dal, dal loje, pasimi shkon për Adam Mekic, i cili kërkon në vendosje në bashkëtarve. Duan me Hadjosa i cili të ndonë të bëjë blok. Lëkund krahën e të ndi për të ndjerë faul. Nuk shkon pasin me Adem Mekic që është i gabuar. Jas Kwez Jo. Ndjerë të pënjash për Arti Hajdari. Nisak të sti fundit. Arti Hajdari. Për pikin e ti të gjasht. E tash kemi time out. 31-28. Ava njëherë. Gjojtë nga Arti. Hajdari për treshën e fundit dhe për të shënuar 6 pik. Qysh tani, Arti ka kaluar mesatarën e tin që e ka në këtë edicion, ku shënon 4.8 pik të shënuar në 15 minuta lojë me një kërcim. Sot i ka 6 pik dhe 3 kërcime. Është kelur vija, nuk o treshë është dyshe nga Arti Hajdari edhe e bukura kësaj është që miret me sportivitet edhe nga Arti edhe nga të gjithë të pranishmit. 31-28, ndryshe shikues, një ndeshje jashtëzakonisht interesante, deri më tani. Shpresojmë të vazhdojnë kështut. Alex Lomax. Graham. Hadjosaj. Adam Mekic. Rezat Mehmeti. Arti Hajdari me mbrojtje solidën. Mehmeti. Zjeto mjash për Alex Lomax. Lukasho pranti. Lomax
shkon atë në moment të fundit, Gjuan nuk shënon, por kap topin vet dhe shënon në tentimin e dytë. Alex Lomax për pikën e tij të pestë, 31-30. Dardan Berisha, Lukasho. I cili pret daljen e Ipke. Bloku i cili funksionon çish duhet. Hadjosa i rëmbet topin. Edhe të kemi asgjë mbrojtja mirë. Ka Tristan Ipke. Ukaj Dardan Berisha bën sikur se do të gjuajë për tre, por shkon vetë deri në fund. Disi nuk hyn ai top. Mekic për alley-oop, jo. Graham më i lartë në mesin dy lojtarëve, e vështirë ajo, dhe shënon disi. Jalen Grant, pa dyshim lojtar i cili ka shaktuar mjaft telashe, sidomos në atë pjesë të dyë. Graham me 9 pikë të shënuara, që e bën atë lojtarin më efikas, jo vetëm tek borra, po në tërë ndeshjen. Arti Hajdal. Gjuajtja për tre, Ukaj! Ron Ukaj. Pikë të ti të parë. 34-32, e përsi e për 2 pikë është për pejën. Mekic, hynë, në atë pjesë të dyë. Gjuan nuk shënan, ka për dove nga Ukaj. 2 punë të mira, në sëmë dhe në mbrojtje nga Ron Ukaj. Dardan Berisha, mbrojtja shpejt nga Hadjosa, nuk lejon që të gjuaj atë treshe. Faul nda Ipke nga Rezat Mehmeti. Ne bën mirë që bëri herët për faktin që fizikisht Tristan Ipke është më superior dhe në atë lojë 1-1 do të psonte. Fauli shkon anash. Në fakt topi shkon anash, fauli nuk ka mbrirë ende fazën e bonusit, asë një rast tjetra ekip, Dardan Berisha për tre, jo nuk është i sakt, gjuajtja e cilja bjerë në duarte, Lukashev, dhe shënën, Lukashev pikën e ti të 7, 36-34, 4 pike për si për penët, 2 minuta e 10 sekunda dhe në fund të qire këtë dytë, Rezat Mehmeti, për nësikur se do gjuaj me një dy hapsh, fenomenal, të përtimi ishte nivel për Rezat Mehmeti për 36-34, Lukashov, i për cjellor, apas api, Ukaj, adin të kapa topin, gjirë të karti Hajdari, rivendose, Gjuan, Lëvizje Buko, për një qka pik, Barsani, Ljuf, në pjesë të dyër, dhe me dy mendje gjyqtarët, duhet të pajtohen për vendim, njeri thot që ishte për Pejonën, tjetëri për ekimin e Borës, e qëndron vendimi Arjan Keras, gjyqtarit i cili ishte më afer. E topi të akon ekipit të pes. Lukashov. Ukaj, ka shënuar një treshë, kësa e radhe. A, Ukaj, sa bukur lëviz, rën Ukaj. 38-34. Alex Lomax. Rezat Mehmeti për tre, jo. Më i lartë Dardan Berisha, i cili shtyn para për Arti Hajdarin. Nuk ngutët me të drejtë. Kanë kohë për këto aksion, edhe 13 sekonda. Demis Lukashov, Berisha, rën Ukaj, Gjuan për 3, jo nuk shënan. Ka për topin nga Alex Lomax. Lomax nxjerr për Mehmetin, i cili ka shkelur vijën anësore. Oh, sa naive kjo. Kondrim. Ardit Pepa i do t'inkuadrojnë në lojë, pasi që të kryonë kushtet. Berisha. Hajdari për Galloway. Topi i rëmbyrë nga Graham, i cili shkon deri në fond dhe shënon pikë të lehta. Për 38-36. Qëfar lojë? Lukashov. Lukashov. Arti Hajdari për tre, ishti sakt. Mbi duar të Rezat Mehmetit.
8 sekunda, Alex Lomax kërkon blok apo ndim nga Graham Lomax për... Asistimi ishte për Dion Hadjosa, i cili nuk arrin të shënon dhe përfundon edhe Çeliku i dytë ndruar zhgues me rezultat 41-36. Një ndeshje jashtëzakonisht interesante. Do të thotë Pejanët me 5 pikë përsi do të shkojnë në pushim. Rikthehemi pas pak.